gjithë. Qa po folim për votëzime. Që u kthy e kana. Jo me e kthy me ke. Po, ha. Jo, do të kthy me neve, po. Ma nalë. Jo që kthehet edhe pak, ma knej që atëherë dina që e ka me neve. Shmeki. Të kallëzojnë e ty, sot që shumë kenë zonë të kru. Të kallëzojnë e ty, e. Po që rrugën jena. I shkurt po thu që më ka ardhë një farë nuri, a? Po thoj shumë. Pasha zot me të shtu, me qere se kun. Në i lumë të orë të në të këtë shku kesh. Ka orë qerja. Kjo është e mirë. Jo, kjo është e mirë. Që qëtash ti tu ka këthy shkurt ka ti. A të më ora e sana? E ti besë të po. Të më mikrofonit po. Me neve ko. Po në qëre ku ka nase. A je bukurosh, a qa jeti? O, që shpo rrotullohet. Ti po mirë. Ku mira? Poshtë e naltë, e naltë e poshtë. Jo beqan. Ka këqyrë gishtat e ku, më zarë më viqit. Që, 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 ka shkurta. Të kallëzojnë e ty sot shumë kenë zonë të krue. Pa hajtë mos na keq kuptoni publik i dashur se ty edhe ju nëpër shtëpiat juve qështu njëjtë bëni si na. A qashtu sas? Po. Po edhe këta qiklun edhe këta. Asi asi. Si me për kur gjallë lojnë. Pse shkurt po I veric krejt. I veric. I veric. Fort jam lodh diçka. Në gjumin e letë, s'po muj kur më ngi gjumë. Tri zoll, dy ciment. Sa mu me konë ora, më Një më dhejtë, është. Jo, më ma shumë me konë. Ty be kur s'po të livrit edhe ty ai një mdhesh. Që sa ke thonë një mdhet, një mdhet, një mdhet, një Dhe mdhet. që knej shkurt dole e O, plos. ku ka po ma lypë se fort, Ktheu ka kuka mu tjetër. ka lodh dimensioni, mu ka lodh. Ktheu bëj kështu se s'po mujm pa dha po ftyrë. Po që connection. për E ki knej. Me këta pe kam. Që ku e ki knej? E këta simpatikat. A je simpatik a jo? Kallzëm. E mani shaj mëre të vis. Jo, thas mojt as. Po që po t'iku sytë. E pse shkurt po mendon që ju ka i ka ardhur I ka orë qirja se qëre gjithkush kur e gjen veten te dikush, pa marrë parasysh a ka të bëjë me punën, a me shoqërinë, a me dashninë, dorën zemër, është një farë lehtësimi, është një farë ndjesie, një farë përjetimi që vetë rritet ajo ajo ndjenja e lumturisë, ajo ndjenja të aktivizohet ajo qeliza e, e lumturisë edhe apo kupton se këtu shkojnë me elemente, me qeliza, me kësi sene, apo kupton? A, po thu që edhe shoqënia e aktivizon, a? Jo, jo, sa aktivizon dashnia nuk e nuk e aktivizon shoqënia. Se në shoqëni ti përfshihesh për shembull me mendje, në raste të rralla me zemër, a në dashni është pak një farë përjetimi pak më i madh. Aty përfshihet zemra, përfshin edhe gjona tjera, pe din ti? Pe shoket e poshtë, tani naj e Shoket e poshtë. po dhe me dje köft, Ani, me dje köft. Foli, foli Mos na keq sasës. kuptojnë se çashtu është. Foli sasës ka pak. Jo, jo, s'ki çka i fol ato. Mirë janë connection jeni. Pse mu? Jo, i ko- s'ka nevojë me fol, connection jeni, mirë jeni ju. Mirë jeni, kur ma mirë si një me të. Shumë connection. Që na jena shumë shok të mirë. Shok të mirë. Valla, ndoshta diçka pak ma shumë se shoqni. Ja, mund të po nej flirt. Po. Kur, mos thuj kur, unë Jo, se di, jo, unë na bjo s'po shoh. thujna kur, amo veç Qyre, nalo na të po kthej thujna qa kukën, jena prit. aktualisht. Prit të kthej kukën. Dolce. Eja në dhomën e rrëfimeve. Merr kësi, merr e këto. Jo, mos e po. Qyre, Atë E, ti. kush? Gana. Unë e po e shoh të përfshim. Në qka? Do më thonë, rrini bashk, hani bashk, ë, pini bashk, ka dyqysh ë, ftyrat jeni të shkëlqy, për të mirë. Jeni të shkëlqy, apo kupton? Edhe që tu ka vërtetësi. Ka vërtetësi në aspektin e pëlqimit, do më thonë, shoh prej dy palëve. Kjo është e mirë. Është e mirë. Për, për lojë. Ja, unë s'menoj që jeni për lojë se... Qyre, unë Ose normal mundet ngam- kushtrimi. Ngam, une kushtrimi nuk e shoh si djalë, qyre, kushtrimi ka pas edhe mundësi tjera. Amo nuk, nuk ka dhonë sinjale. Unë tash me sa jëm konë që aty, edhe që aty që të kanë dhonë propozime në konë alamet femna. Edhe ky nuk ka dhonë asnjë Se për anës shka do me tem. thonë shkurt e ti? Jo, jo, po du me thonë ka pas oferta. Unë pa alameta. Ja, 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 ja. Po tash ka pas oferta, nas më thonë që s'ka pas oferta. Edhe unë po du më bo reale. Ja, ja, s'ko pas oferta. Jo, dy, i ke pas dy oferta, ke pas, atë jep komplimente do punë edhe kjo, që po them kjo e reja, 18 vjeçarja. A jo, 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 ajo. Shë, edhe për kongë edhe. Ani për kështu, kongë, syri jo, ka të mire. ani dhe po, po Ani ajo dhe. kështu s'ka shprej pëlqim për ta. Po mos di, mu do keq ashtu. Jo, jo. Fanse si sa më kanë edhe Benita i ka thonë Se sot. kalon sasa. Edhe Benita i ka thonë, i ka thonë, amo ky s'ka e pas një sinjal, amo të te është connection. A din sikur, a, për shembull kur doni, kur e merr një digitron, plusi Që? dhe minusi, qysh e, funksionon digitroni. Qashtu jeni edhe ju. Në sytë e mi, si digitroni që funksionon, a vden? Në moment gjithë gabimisht ai nuk funksionon. Plusi minusi është tip top. E te ju po shoh një farë shkëlqimi, një farë nuri, kështu për të mirë. Kjo është ka ma marrë lojën mu, unë jam ka ja marrë lojën këti. Shumë mirë kena kuptu situatën. Mendoj që Naje. ka të bëjë me lojë. Nuk mendoj që ka të bëjë me lojë. Unë mendoj që ka diçka më shumë se loja. Vallojmë po. Ja, shkurt. Hoja, Që na liri poshtë po thirr. ani le të vjen më mi gjiklu gishtat e deli komës njerë. vogël. Gishtin e vogël të komës. Gishtat Apo vjen më marrë fresku e gishtin e vogël, maj tokun një po dja tokun. Ma gjiklu pak. Po, Me pështu na lir. Gjitën e vogël mua me marrë si cupë. A keni bo sleka sot a jo? Mos e di. Libra me su merë me ta se pëdojnë me na pengu. Gjevdet Lukthi ju ka bo të fala. Ja po, që me 5 kilo rrush. Kush veti? Kush veti? Kush Raketaçke. Raketaçke po du të me luka pak mirë fresku qelizat. Se po ka nevojë njeri vallojnë edhe një farë formatizimi zemrën, po, po lypët. Qysh jam, re? Qëre, se më dërprejnë. Unë e menoj, Sasa, që ti je pjekne, shumë femën e pjekne, e ki një karakter, do më thonë, që nuk shoshnosh me gjithkën, që je pak ma e distancume.